Jemi në hapësirën e intervistës, do të flasim për librat, për botimet e reja. Ju uroj mirëseardhje në studio, zotit Xhevair Leshi, botues, kënaqësi që u bashkuat me ne në këtë hapësirë të intervistës. Faleminderit. Patyshim që një nga titujt që po tërheq vëmendje në të gjithë botën globalisht me miliona kopje të shitura tani më konsiderohet bestseller, janë kujtimet e Princit Harry, libri i titulluar Spare që për herë të parë gati në të njëjtën kohë me botimin në Britaninë e Madhe, pra është botuar aty le të themi në janar, ka ardhur përafërsisht edhe në Shqipëri në gjuhën shqipe. Qështë ty u që ta silnit në këtë kohë rekord librin e Princit? Mendon nga vëmendja e madhe, ka pasur në një kërkesë, apo këto janë përzgjedhjet tuajat? Jo, janë thjesht përzgjedhjet tona. Po, në kontakt ne ishim prej kohës për të marrë të drejtën e botimit, ndërkohë që në librat të tillë, si ky, kanë kohën e tyre shumë të ngushtë. Në qoftë se vinë atëherë, mirë, në qoftë se nuk vinë atëherë, atëherë ata e mbarojnë ciklin e tyre të jetës. E mbarojnë shumë shpejt. Për shkak të karakteristikave të natyrës së shkrimit, pra të interesit që ka le të themi në atë moment për librin. Janë libra që lexohen brenda një nate. Në fakt është goxha voluminos, është vetë 400 faqe. Por është i thjesht për të lexuar. Është i shkruar në një stil të thjeshtë nga J.R. Moringer. Në fakt, kritika nuk është se e ka vlerësuar dhe aq pozitivisht, nuk ka qenë shumë bujare, le të themi, po faktet tregojnë që është bestseller. Po s'kishte si të qenë ndryshe. I till do të përfundonte bestseller, sepse libra si ky biografik për herë më shumë tërheqin vëmendje kudo në botë, për shkak se njerëzit përpiqen të bëhen si ose përpiqen të jenë karaktere të veçantë, ose përpiqen të njohin natyrën e lidhjeve në familjen mbretërore, po. Edhe kjo është një gjë tjetër e rëndësishme. Pastaj, të tjerat i janë lënë me kohë përpara atij që prodhon librin, për të përzgjedhë shkrimtarin e duhur, të përzgjedhë atë që është gazetari i duhur, një njeriu që ka tendenca, sepse ky është thjesht libër tendencioz, në kuptimin që ky të rëmben, të bëm për vete, është kureshtja brenda momentit që të shtynë të vesh këtu, po ndërkohë dalësh dhe me përfundimet sakta për jetën që bën, që bëjnë ata, që bëjmë ne të tjerës si lexues të tyre, e kështu me radhë. Ka mesazhe, sepse duket në një farë mënyrë si kur ka një zemërim të mbartur të Princit Harryn kundrejt familjes të tij, për faktin që ai e konsideron veten në hije, duke qenë i dyti në radhë, i treti në radhë pas fronit, por i dyti pas vllajt vet. Po pastaj shumë shpejt vetej, pesti, gjashti. Po pastaj ka ndryshuar tani. Ai ishte rezerv. Te tani është larg detyrave mbretërore, po. Është në të gjithë librin. Dhe duke qenë i tillë, ai sigurisht për pjesë këmbimi do jetë. Se për tjetër gjë jo. Atëre, njeriu që ka karakter fillon dhe grumbullon gjëra që ati i nevojiten për t'i kundrështuar. Fund të fundit Walt Whitman kështu thot, bindu një pak, kundrështoni shumë, se bindja e verbur ju qonë sklavërit të plot. E shikon si një libër të guximshëm është i pari në fakt nga antarët mbretëror që ka sjell një botim të këtyre përmasave me këtë lloj sinqeriteti, le të themi, sepse tregon edhe për marrëdhënien me të ëmën, princeshën Diana, princeshën e ndjerë, kështu nis libri. Në të vërtet, personajë i kryesor i librit është princesh Diana, sepse është ajo në zemrën e të birit, është ajo që i jep kurajo dhe forcë, është ajo që i thot vepro, ji i lirë në jetën tënde, është ajo që bëhet udhërëfyse, pastaj kapitene bëhet Megan në fund të librit, në pjesën e tretë të librit, sepse këshu është i ndarë libri. Por e ama, është ajo që nga aja, tek zhëja, është personajë bindës, është zemra, është jeta, është ajo në subdominancë, por në të vërtet është personajë që e frëmëzon. Dhe kështu, ne kemi një libër që në frëmëzon nga ky këndë vështrim. Ajo thuet kështu edhe për faktin se ky është një libër kundër rrymës, është një libër që ecën në të kundërt, jo me gjithë shka, por me rezervë, edhe pse ky rezervë është vetë, për të ruajtur tonin gradualisht dhe për të vajtur tek bindja e vërtet që kryon për jetën e ti dhe këtë
në pjekurin e parë, ai e kalon duke qenë një ushtari bindur diku në Afganistan, ku për fat keq vret njerëz, por që ai thot mua kjo nuk më çënon as nderin as karakterin. Kjo, përkundrazi, më bind më mirë për atë që kam ndërmend të bëj. Unë nuk pendohem. As trembem, as pendohem. Mesazhi kryesor që përcjell ky botim, cili është sipas jush? Njeriu duhet të guxojë, kudo që të jetë, edhe në sfera të kësaj natyre. Dhe ky guxim i jep jetë tjetër. Dhe njeriu kur provon një jetë jo të zakonshme, sa të jetë në këtë botë, ai sigurisht ecën shumë bukur dhe fiton shumë për vete. Si njeri bëhet tamam i vlefshëm, nuk është me rezervë. E përmendët faktin që ka qenë ushtari bindur në Afganistan dhe ka pasur kritika nga shtypi britanik kryesisht për faktin se le të themi herin nxori viktimat e tij, ata që ai kishte vrarë në këtë libër, po dhe u duk sikur thoshte që nuk jam penduar. Në fakt u keq kuptua kjo apo në të vërtetë ashtu është? Jo, un kam ideja është kjo. Un atje kam vajtur kundërshtari i vetëm. Yni ishte ky armik, ishin këta njerëz dhe un do luftoja kundër tyre për të mbrojtur jetën dhe brenda në libër në pjesën në skenat përkatëse të librit, ai del qartë që atje shkon për të luftuar këtë gjë. Dhe jo vetëm ai, të gjithë tjerë dhe duhet të jenë shumë të saktë sepse atje del qartë se çfarë bëjnë ata. Dhe pikërisht për këtë ai ka thënë frazën që unë as i friksohem kësaj që kam bërë, as i trembem, po edhe nuk pendohem. Mendon që do të vazhdoj të ketë këtë tren në rritje të shitjes botimit, janë deri tani 1.23 milion kopje në të gjitha formatet, në Shtetet e Bashkuara, në Kanada, në Britani. Mendon që do të arruaj këtë trend? Unë besoj që po. Për një kohë, prej 6 muajsh, kjo do jetë si një libër në trend. Por mos harroni që librat të tillë janë jetë shkurtër. Megjithatë ata e kanë llogaritur, ata që kanë bërë botimin original, ata e kanë llogaritur që libri do ketë një shtojtë dhe do dali rishtas. Pas këti 6 mujori ose një viti, fjala vjen sa të qetësohen ujrat, dhe kjo do të thotë që ky lloj libri do ta shtyjë një kohë edhe për shkak të emrit, edhe për shkak të mënyrës se si e shkruar. Zbulojnë vërtet sekretet familjes mbretërore aty? Jo, nuk është puna se ka sekrete. Apo janë ndesi? Por ai ka hedhur poshtë gjithë mënyrën, atë anën e ngrirë, pompozitetin, fals, atë qëmtimi që mundohet të bëj shtypi se armiku i vërtetit i e shtypi. Shtypi i marë, kështu, po themi, si një gjë që kërkon të nxjerrë gjërat e mbretërisë në përmjet dorës, do me thënë, ti heqi gështenjat me duart të tjetrit. Në qarë, shtypi fajsojt në fakt edhe për vdekjen e princesh Dianës në... Paka shumë, nga si pas perceptimit të ti, po edhe... Ama, mos harroj që shtypi a i që i dërmoj të dy këta djem, i dërmoj mbretëria, ajo që i nxori atje duke i quar në sken prapa arkivolit të Samës, në funeral, dhe ata dy djelmoshat të vegjel duhet të ndiknin prapa në sytë e gjithë botës, me një vuajt i e kësu, duhet të japin shfaqje, pa qenë aktor, pa qenë të pregatitur për këtë gjë, po duke shfrytzuar dhimbjen që ka një fëmi, ja saj moshe. Kjo ishte false. Daja i ti në libre e të regon shumë qartë të gjë, e të regon princeri, por që e vënë gojën e ungjit të vetë që kjo është frizuar në mënyrë barbare. Dhe që aji ishte përmë. Dhe aji që e bëri këtë lojë që shtypi. Shtypje nga cmoj që mjafton të thuret intriga. Qiko, edhe në kohët moderne, edhe në jetën tonë praktike, ne na udhëheq intriga. Na udhëheq intriga në çdo hap të jetës që bëjmë. Intriga e vogël, intriga e madhe, nuk ka rëndësi. Intrigohet më parë, i jepet lënda për të ushqyer njeriu dhe ai që bie pre. Ai që zbie, është muhabet tjetër, por që ama ne atë kemi në përkëm, ngri kurthe, hiq kurthe,
shto fjalë, shto ujë, shto mjellë. Po, është e kuptueshme që do kishte shitje sigurisht në Britaninë e Madhe, për shkak të interesit që ka dhe fokusit tek familja mbretërore. Tek ne, në Shqipëri, si kanë ecur shitjet? Tani unë nuk mund të them se nuk i ndjek unë këto, por sidoqoftë ka shitje. Është në pritshmëritë tuaja, le të themi? A i ka te i kaluar, është më pak? Ja, nuk them dot, për këtë gjëse nuk më, po me sa kuptoj, unë, me sa di unë, ka interes, dhe është përndar për të shqitur, sepse në Shqipëri, libri nuk shqitit me lekë ndorë. Dhe dhe që është atje, do presës të vi, u shqit apo së shqit, një vit, 4 vjet, 6 vjet, 3 jetën, e që të presës, dresa libri të jetë bërë nga djeli, i shkatëruar. Por për këtë libri nuk flitet kjo mënyrë. Kjo është të prozvalësh libri në një... Në Shqipëri libri ka vdeku, ka mbaruar. Dhe aji që duhet të mbaj libri në shqeveria. Qeveria thot fjallë të bugra që... Tani, si ka qënë deri tani ndima që qeveria ju ka dhënë shpive botuese, duke qënë se ne flasin për një kriz lexuesish, apo jo? Po, së është thjesht kriz. Qëfar është? Është ngushëllim. Ok, që akoma, qëfar ka ndodhur? Pse jemi në këtë situatë? Sepse, unë do të bëj një krahasim që në mbretërin e Danimarkës janë 30.000 biblioteka me 5 milion veta nga 10 libra për shdo zë, tituj, nga 10 ekzemplar për shdo titull. Dhe ato shkojnë në biblioteka, i mërë shteti, i ble shteti, edhe në Kosovë ble shteti libra për bibliotekat e komunave, që të venë shkollave, të venë tjera. Jo me tek ne, ne s'kemi bibliotekat. Në shfar gjende i kemi në bibliotekat? Bibliotekën komptare, bibliotekat e reteve? Një krasim, mund shkojmë pak më tutje? Në kohën e Enver Hoxhës të diktatorit, ne kishim 3.405 biblioteka në gjitha, në fshatin më të largë dhe shu. Ishte për politikë. Edhe pse lexonin literatur të detyruar. Po, çajo literatur që ishte, nuk është problemi se kishme, po ama... Aji që donë të të lezonë të lumin e vdekur e gjente. Lezonë të lumin e vdekur. Ishte fëmi në shkollë, kishte me shumicë, kishte 80.000 në zënës në klasën e parë. Nuk janë asë 20.000 në klasën e parë. Kuptonë që është bërë tek ne? Kuptonë, duhet të kuptoj unë në fakt që bëj këtë punë dhe të arishë sukses. Duke e shitur librin kështu, kur ti e shikon që dhe 15 vjeçarët janë gati të zhduken nga sytë tanë, po të ikin jashtë nga sytë këmbët, logaritet vetë vetiu se qëfar gjendje do kemi. Por, këj librë do shitet. Do shitet edhe në Shqipëri. Mendoni që në këtë situatë që kemi veç kësaj mjës interesimit... 2-3.000 libra do shiten edhe. Por, për ne, 2-3.000 libra është një sukses fair, jeshtë zakonshëm. Se ne nuk shesim do 200-300 libra. Në këtë situatë jeni, me ka shpak? 200-300 libra, si kur të themi, se numri i botimeve ështuar, shtohet për ditë më shumë, a di si është puna. Ne jemi kredhur në një gjendje, në një batak. Vetëm hundën kemi larë sa për të marë frym dhe gojen, kemi larë kësaj, dhe në këtë batak, ne duham që të dalim nga bataku duke shtuar numri i botimeve. Kjo është paradoks. Kur me një libër del nga batakë. Me një. Cila është mënyra për të dalë nga batakë? Du të bashkë 100.000 libra, që 100.000 antarë partijet t'i marrë e t'i është politikan. Të tunde në televizionet e blera ditë për ditë, të shkunde në mire mirë që politikanit bëhet befas një shkrimtari madhë dhe një përkëtësi madhë, një autor dinjitoz, të nxjerrit palarat e shtetit, t'i nxjerrit në tregë të bëhet miliarder. Kjo është mënyra, thoni? Unë se kuptoj që duhet jetë kjo mënyra. Mënyra duhet jetë arti, po ne jemi popull shumë i vogël. Dekor, po nuk mund të jemi një popull pa shpresë, nuk jemi katandisur deri në këtë farfeje, besoj. Në qoftë se nuk ka kthesë. Ne jemi pa shpresë. Dekor, po ne kthesëm duke si kur e presim nga politika. Politika vazhdo në drejtimin e saj. Jo, nga kush da presim? Në qoftë se nuk e presim nga politika. Ka lëvizje qytetare, jo. Po ka një mënyrë që ti imponohemi ne si qytetarë, se tani jemi dhe para zgjedhjes me vot, me protest, me... Vini vete në rolin e një njeriu të ndershëm, të drejt, serios, propagandues të vetë vetës. Dhe kështu shtonë numrin e atyre që duhet të kundështojnë. Zdo gje
çdo hap të hedhur. Prandaj e thasha të Walt Whitmanit. Po. Nuk është e pakët ajo. Binduni pak dhe kundërshtoni shumë. Se bindja e verbër ju çon në skllavëri të plot. Atëherë si është e mundur që në Shqipëri kemi kaq shumë shtëpi botuese, janë rreth 300 të tilla. Si funksionojnë, si operojnë me këtë lexues të kufizuar në numër të rrudhur? Kanë një batak të tërë, edhe zgjatin dorën mbi edhe kështu. Kapin në një thërrime, në një. Nuk them, por ata që bëjnë tregun e vërtet të librit në Shqipëri, janë ata që kanë subvencione. Do me thënë, subvencione evropiane që kanë glabëruar mënyrën e të bërit aplikim. Po. E dyta, janë ata që quen njerës të lidhur ngusht me politikën dhe që bëjnë librat e tyre. Si do thonë ju me politikën? Po ja, ti është një përgjegjës në ish Institutin e Studimeve Pedagogike pranë Ministrisë Arsimit dhe e këtë ndrejkër punën, libra ju do vejnë në shkollë. Vajti në shkollë, sepse shkollët janë këtë në burgje. Pse janë këtë në burgje? Së mund të vej libri i mirë në shkollë. Duhet vej libri i X-it dhe i Y-lonit. Nuk pëtë njeri që duhet vej libri... Cilësor, një libri që bën emër, që ngrijet dhe shtron probleme, tjera me radhë. Pra, le temi që është të rjetëzuar e gjithë mënyrë asë si libri shpërndahet. E pra, është intriguar në mënyrë të tilë që të ngrihet një cfrat, të ngrihet një pengës. Cila është përgjegjësia e Ministrisë së Arsimit në këtë rast? Ka Ministrisë së Arsimit, me vjen keqë. Ska? Ja. Mua më duke si drejtori politike të gjitha ministrit, për fatë keqë. Janë drejtori politike. Pra praktikë? Jo më duken, por ja. E kështë, mendoj se është përsaktimi më i drejt i të qenit administrator politik, që të bësh politikën për disa. Jo mërë edhe për kundrështarin, në shtë thot kjo. Sepse a i kundrështarin nuk do hishë tjetë kundrështarin, por kjo është sepse e do puna i tilë. Atere, duke kundrështuar kështu, nuk zë vënd se do të tregoj karakterin e ti e të bëhet i fort kotë më kotë, por a i do të tregoj që ti bëhet vënd i librit atje ku duhet. Burgje ka sa duesh, për s'ka biblioteka dhe librat në burgë lezohen. Kështu janë lezuar vazhdimisht, atje janë mësuar njerëzit dhe kanë bërë universitetet e dyta e treta. Shkollat thonë se për i kanë bërë burgje vetëm për ti imituar këtë gjoja dhe lezohen. Sepse librat dhe këthejen prapë. A i kanë dërmend të mësoj, a i kanë dërmend të arruajt mos marë njolla libri. Me që shteti e ka subvencionuar njerë në 3-4 vjetë. Si mund të rjetëzohet gjithë rjetë i bibliotekave në kryqytet, në rethe, është e mundur me këtë? Dhe një fond. Me një fond. Kështë shumë e letë, po për në, ata nuk jemi, nuk jep njeri, nuk jep njeri se kam frikë se mos... Qëllimisht e bëjt? Mos do mësojnë njerëzit, janë më mirë kur zdinë mëjë. Të lutem se të thash mëjë, më falë, po, kështë është, janë më mirë kur zdinë njerëzit. S'kanë që këthejnë përgjigje, s'kanë që bëjnë edhe esë për para. Ju intereson që t'jemi këtë situatë? Ne kështë fjallën për Prince Harry. Ne kështë fjallën për Prince Harry. Dhe ja ku doli biseda. Aje një libër vërtet interesant, vërtet për t'u lexuar, sa do që është libër biografik, aje për mënyrën se si ecën në rrjedh të kundërt me ato që dëshirojnë mbretërorët, me ato që dëshirojnë qeveria apo dikush tjetër, i tregon njerëzi se kështu mund të bëhesh kampion, duke esur kundër rrymës. Mund të frymëzoj të rinjtë të tjerë të jenë më të guximshëm Harry, po duke qënë princë ama? Jo, jo vetëm atë. Njerëzit duan të jenë vetvetja ashtu si duhet, sigurisht të mësuar, sigurisht të kenë dijen e plot për botën që i rrethon, por që të arrinë pa tjetër atje ku kanë ata synimin, duhet luftojnë, duhet luftojnë shumë. Keni në plan të silni botime të tjera të reja në Shqipë që kanë rrokur interesin tuaj në këto momente? Keni diçka në plan? Ne kemi shumë gjera, kemi pasur më sakt, kemi parë shumë gjera për të sjellë, ashtu si duhet, por duke qenë se nuk ka treg, libri, unë flas treg të lirë, tregu i lirë emrin e ka, të lutem. Ashtu ne jemi ustalar të mbaruar, tregun e të gjitha format ne i kemi nga anë e jashtme, të lyera, karamele janë të gjitha,
por nuk është i vërtet kja shtrejnë. Êshtë më i shtrejnë libri sot, janë vështirësit ekonomike, ato që janë një tjetër penges, po, për të shkuar të klibri. Tre herë, dhe e ka të veshen 20% letra e shtypit librave. Pra dhe në këtë rast dhe duhet të ndërhynë të letemi shteti për të bërë një njëri të bëjë zero, jemi të përveçëm në gjitha drejtimet. Në këtë rast, me qënë se letra është rritur dhe ju po e vendosni theksin aty, libri ishte 500 lek, ka vetëm 1500 lek. Do duhet subvencionim nga ana e shtetit për letrën? Jo, ata e di shtetit se çfarë bën. E zgjedh shteti. Po ju do t'ju ndihmonte? Botimet, po duhet ta hiqte të veshën e letrës për botimet. Një, e dyta, duhet të bënte, patjetër të hiqte 6% e të veshës që ka libri. Të gjitha janë nga tre sakot. Ju si botues, bëheni bashkë për të diskutuar gjithë këto problematika dhe për të folur, qofte edhe me këto drejtorit politike që ju i quani, po ato janë aty dhe aty do duhet të drejtojni. Ne bashkë jemi, me të gjithë të tjerët, por ka një veçori dalluse, se cili do shikoj interesin e vetë. Dhe aji që është në krye të bashkësisë son, edhe i do shikoj interesin e vetë, kërë është natyrshme. Si mund të aji të luftoj të zemë për bashkësin tonë, kur e të lërë pasdore vetëm, pëse ku jemi? Në socializm e nuk ishte kjo, ishte vetëm parullë. Jo me në kapitalizm që s'ka spjoj. Por, aty pasaj, vepron ana njërzore. Në qofë se instruktimi për shumë për aplikimet në letërsin evropiane, ose brënda Evropa kryuse, duhet t'ishte mëj hapur, duhet t'ishte për gjithë një lojë. Jo për ata që zëndyërt dhe i zë politika më mirë. Pra ju i keni pa mundur të aksesoni në fondet të tila? Janë disa po thoni... Po, është pa mundur. Janë 2-3 botusë dhe kaqë. Që marin projekte dhe të tjerët... Mori fund, a ju kjo në monopoli dhe mbaroja pun. Të tjerët nuk duhet të mësojnë dhe... Në fakt, ajo që duhet luftuar më shumë është pikrisht kjo, monopoli. Faleminderit zoti Leshi për intervistën. Faleminderit dhe juve, gjithë të mirat. Kemi pritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit gjithëve që na ndoqët. Bashkëmirupafshim.